Kafën, cili ja që të njëni tjetrit ma shpesh? Dhe loj, kafën, unë i qesë ma shpesh. Ma shpesh të ja, pëse? Kam shef vete, kam... Jo vë që kam shef edhe i qesë ma të njëra. Nuk di që me përshkru. Nuk di që me përshkru se... Unë ja tham shtos edhe hapta se tham... është personi që du djetë ma shumë ti. Pikrisht është gruja jam. Kafet na erdhen, na përshujojna që ta shkafet, po one përdu me të pyt diqka. Po? Si është raporti juj me bashkëshorten? Si shkë bërbe do? Raport përri se nuk di që me përshkru. Nuk di që me përshkru se unë ja tham shtos edhe hapta se tham është personi që du njetë ma shumë ti. Pikrisht është gruja jam. Që nuk e di blokët me ta jim rrit. Pes vazhdimë, të fyshe... Jeni rritë me ta për që sa vite jeni të martun, të njoftu... Të 4 vite, jem të martun me të njoftu, të fyshe që pes e në lindë. Êshtë fshatit Lovës, ka pas një altu, ka ardhë, ka do tëtë, kanë fillu ato takime shumë të hershme. Kem një familje shumë shënojës, do tëtë 4 fmi. Mashallah. 3 vajza një tjallë. Pa. Jena bëtë gjëshër, është të përdu mi hala dhe ma shumë. Së mu me jetu njënë një tjetër, nuk e di, së pojë para me nuk jetë, asë guzaj me jetë pari. Që li jeni ma funtor, tja o baja? Do të jem funtor, baja shumë është funtor, vëzut për nga ona, për nga ona e gatojcave, nuk ka sanë që se dhe, krejta i dhenë. Edhe gjithmonë në shpikë, zbulan të qka, se më të tërshia që e përdojmë të tokër, kur gjonë s'le me shku pashkë, krejtë kam i konzervu, gjithë qka. Se bashkëshurë që ja nuk përna dojmë me dojnë para kamera, apo për ta për dojna me folë pak. Kafën, cili ja që të njëni tjetrit ma shpesh? Dhe loj, kafën, unë i qesë ma shpesh. Ma shpesh të ja, pëse? Kam shef vete, kam... Ju mësu të njëtën e qesë kafën më njëzit vetë, të na ju qesë. A i qatë ti ma të mira, veç kështët që ki qeftë? Jo vë që kam shef edhe i qesë ma të mira. Ani që ta është po i provojna dhe beja për mblerësimin, pra se... To në se qita, unë i ka qitë. Po, po, pe këshirëm të shika, po. A kina këndrështë me grupë, falenaj se anë.